Mirë është momenti që të ndalim tani tek një tjetër temë, në fakt, të kuptojmë pak se sa i rëndësishëm është Këshilli Bashkiak. Këtë radhë kemi patur të drejtën që të votojmë jo vetëm për kryetarin, por edhe për ata të cilët kandidonin për Këshillin Bashkiak, mund të votoje për shembull për një kandidat të djathtë, por për anëtarët e Këshillit Bashkiak të majt apo e kundërt. Dhe në një farë forme edhe t'i jepe pak rëndësi Këshillit Bashkiak, sepse është shumë i rëndësishëm. Është praktikisht parlamenti lokal. Megjithatë, sa i njohim ne këshilltarët bashkiak, kjo është një pyetje që mbetet për të diskutuar. Rezultatet kanë treguar se Partia Socialiste ka një dominancë të këshilltarëve socialistë, të cilët do të kontrollojnë edhe ato bashki ku kryetarët në fakt nuk janë të saj. Kështu në Himar, për shembull, Partia Socialiste dominon në nivel këshilltarësh, kanë siguruar 9 karrige në parlamentin lokal dhe së bashku me aleatët do të kontrollojnë Fedi Belerin e Berishës. E njëjta situatë shihet edhe në Kavaj, ku Partia Socialiste ka siguruar 15 këshilltarë përballë 9 të koalicionit të Bashkëfitojmë dhe 2 të Partisë Demokratike. Në Hase Majta ka fituar 6 antar, 4 të PS-s dhe 2 të PSD-s, kundrejt 4 antarëve të Këshillit të Bashkëfitojmë. Madje në antarët e Këshillit Bashkiak kishte patur edhe më shumë PSD-ja se sa vetë Partia Demokratike e Vulës në këtë rast. Do kemi mundësi ta diskutojmë me Roy Bashaj, antar i Këshillit Bashkiak, një mëngjes Roy. Mëngjes. Mëngjes. Dhe Redi Muçi, pedagog, antar në garë në fakt për këshilltar me Arlind Çoj. Lëvizja Bashk. Lëvizja Bashk. Mëngjes. Shumë urime një herë për faleminderit. Numrin e grumbulluar të votave, nuk e di se sa surprizues ka qenë edhe për ju. Jo dhe aq, me thënë të drejtën, po që realisht duke qenë herë parë që ne kandidonim, nuk kishim një shifër tek i cila mund të bazoheshim. Aq më tepër që votat tona nuk janë vota si thua ndërlidhjesh miqësish ose një rrjeti. Në sondazhin e barometrit ishit aty. Ok, kur të drejtë. Se sondazhi barometrit, kur po diskutonim edhe dje në përqindje, duke si kur kishte shkuar mirë në parashikimin e vetë, në të gjithë, në totalin e saj. Një alternativë re, sa vota u morën për Arlind Çojin rreth 10.000 për bashkinë e Tiranës? Jo, rreth 13.000, 13.000 ka shkuar, 13.800. Po kjo do të thotë që s'ka urime edhe për Rojin? 5%, po. Urime ka për gjithë fituesit, po. 5%. Për ju, Roj, si ishte? Besoj brenda pritshmërive të atyre kalkulimeve që ne kemi bërë gjatë gjithë fushatës, punëve tona të brendshme, po them, në ato sondazhe tona, në kalkulime tona, po sigurisht është lajm i mirë, është një rezultat i mirë, po besoj dhe me drejt flasim pasi dhe ne të kemi bërë një analizë në bazë njësie, në bazë qendrash votimi, kështu që për momentin duhet të themi mirë. Ti në cilën njësie e marrë? Për të angazhuar në Instin 13, lagjen 13, që është zona e liçenit, domon kopshi zoologjik, liçeni i that, pjesa e selitës sipërme. Se deri tek 11-ta ka qenë Lapraka. Lapraka është ka qenë e fundit përpara. Tani për të shpjeguar edhe atyre që na ndjekin, votat e cilat merren për kryetarin e apo për kandidatin e bashkisë nga secila parti nuk janë po të njëjta me votat që merr secila parti apo secila forcë politike për këshilltarët e bashkisë, kështu edhe nga dhënat që dha dhe Flori pak më përpara. Pra mund të ketë fituar një X parti, por mund të ketë më shumë antar një parti tjetër. Në rastin konkret, sa keni mbledhur, sa vota keni mbledhur për antarët e Këshillit? Për antarët e Këshillit kemi mbledhur rreth 7200 vota, mos gaboj, për momentin. Dhe sigurisht prandaj janë dhe dy fletë votimi, njëra është për Këshillin Bashkiak, tjetër është për kryetarin. Dhe unë jam i dyti në listë dhe në pritje, do me thënë, të numërimi dhe të votave të njësis 5 për të përcaktuar në qëse do hy dhe unë në Këshillin Bashkiak ose jo. Se sa duhen, pra sa duhen, sa vota duhen për të parë dhe për gjyri? Është në fakt në lidhje me përqindjen që ke marë në tërsi, ka të bëj pastaj edhe me rishpërndarjen e votave të cilat nuk e kanë arritur të nxjerrë një këshilltar bashkiak, pra është një formulë e cila deri në momentin e fundit është e pamundur ta thuash me siguri. Deri në 2 mund të arrihen nga Lëvizja Bashk në Këshillin e Bashkisë së Tiranës. Një keni, të sigurt edhe. Një keni. I pari ishte? Mirela Ruko, është edhe organizatorja e lëvizjes tonë. Kurse në vendin e dytë je ti që ti e pret, pra je në efet e votave të fundit. Pra njëri nga ju është aktualisht nga Lëvizja Bashk në Këshillin Bashkiak të Tiranës, ndërkohë pritet edhe vendi i dytë.
Mirë, urojmë që të të plotësohet edhe pritshmëria që të përfshihesh. Por në rastin tuaj, Partia Socialiste sa vota kanë humbulluar për aktualisht, aktualisht në Mosgaboj jemi tek 112.000 diçka e tillë, po është në, në proces ose diçka më shumë. Po është në numrim. Presim që të paktën deri tani sipas KQZ-s jemi në 33-34 mandate, pra në bazë të, të numrimit që po bëhet shtohet ose paksohet një, një mandat, po si thash besoj do jetë më mirë të flasim në fund sepse deri në, në kutinë e fundit besoj do ketë. Jo, është më shumë për të pasur një ditë, pra 112.000 vota që mund konvertohet rreth 30-33, po e lëm të hapur. Po. Antar në Këshillin Bashkiak. E hoqë një Greta. 33 deri 34 tharu. 33 deri 34. 34 ndjes, mendova se 33 nuk dihet se varet nga votimi. Po përtej vetëm numrave. Në Këshillin Bashkiak, sa njohin qytetarët vërtet rolin e një këshilltari bashkiak në këtë rast? Po shiko, unë besoj një mendim të sinqert, përtej punës që bëni ju në komunitet, përtej kontributit që ka dhënë gjithë secili edhe që jep. Sinqerisht unë mendoj që njerëzit e njohin fare pak, po themi, një këshilltar bashkiak. Për një arsye të thjeshtë, sepse këtu në vendin tonë pra politika ka funksionuar që është bërë gjithmonë vullneti i kryetarit dhe rrjedhimisht edhe këshilltari bashkiak, dhe kjo jo vetëm për Këshillin e Tiranës, po për parlamentin shqiptar. Po. Kështu që vullneti i kryetarit ka qenë ai që përcaktonte shumë çka, vendimet merreshin tjetër kund dhe thjesht zbatoheshin pastaj në Këshillin Bashkiak. Dhe rrjedhimisht edhe roli i këshilltarit bashkiak, mendojmë për qytetarët e Tiranës dhe të mbarë Shqipërisë, ka qenë një roli dorës së dytë, ka qenë më tepër një farë soi kështu. Qoke le të themi, një farë. Po pse? Po pse? Jo, qartë, po qok pse? Në çfarë kuptimi? Po në kuptimin që se ka një pagesë për këshilltarët bashkiak? Po, ka një rol pagesën. Po, pagesë honorifike, po. Ti je për herën e dytë rol? Kandidat për herën e dytë, po. Kandidat për herën e dytë. Sa është pagesa honorifike? Po, besoj do ishte më mirë mos të përmendim shifra se edhe të gjendën taksa. Nuk është e vështirë për ta gjetur, jo se ka një pagë shumë honorifike që shkon diku tek, por gjithsesi kjo pagë mos harrojmë që vjen nga taksat tona, ëh, nga taksat e gjithë secilit. Kështu që pse po thoje pak më përpara rriti që është lënë si një lloj çoke. Po sepse është parë se kjo pagë nuk të ndryshon jetën. Jo, jo, nuk është çështja të paga, domethënë, është më tepër çështja tek statusi që ke brenda Këshillit Bashkiak, është edhe për shkak të faktit se ne dim fare mirë, domethënë që shpesh herë këshilltarë bashkiak që përfaqësojnë le të themi parti qoftë opozitës, qoftë edhe më të vogla, shpesh herë le të themi kooptohen brenda partisë në pushtet për të votuar në një drejtim të caktuar. Kështu që në këto pazare le të themi kështu të ulta të politikës shqiptare me të cilat na ka mësuar politika shqiptare, si më thënë, edhe këshilltari bashkiak është parë si një vend ku mund të manovrohet. S'ka mendim kritik mendon apo të vetë këshilltarë që mund të jenë po nga njëta parti ku kryetari i bashkisë është po të njëjtës forcë politike dhe jep një vendim ose propozon një vendim për çfarë? Absolutisht jo, i atyre që janë i të njëjtës parti dhe do thoja edhe opozita, siç thash pak më parë, gjen atë pozicionin vet për të manovruar sa i përket diskutimeve, kështu po që pse kandidon dikush atëherë si antar i Këshillit Bashkiak? Po, mund të them se kandidoj unë. Ti vet. Se ti thua që është një pozicion që nuk ke shumë po për sepse të bërë. Unë nuk shkoj aty pikërisht për të bërë marrëveshje, unë nuk shkoj aty si thua për të rehatuar, për çfarë do bësh ndryshe ti Redi? Nëse e merr këtë mandatin e dytë me që je kështu. E para gjë që do bëj është që do denoncoj publikisht ato gjëra që ndodhin brenda Këshillit Bashkiak, që sot tek se ditë me një fjalë rrallë në bie rasti të dëgjojmë se çfarë ndodh realisht, çfarë diskutohet në Këshillin Bashkiak. Dhe e dyta sigurisht që do propozojmë nisma të cilat ne mendojmë se i shkojnë për shtat dhe duhet të zbatojnë qytetin e Tiranës. Okay. Roj, në e shpjego pak, duke qënë se ti ke qënë vetë antar i Këshillit Bashkiak, cili ka qënë roli yt? Atëherë, në këtë mandat, besoj është shumë, po them atipike të flasësh për mandatin e një antarit Këshillit Bashkiak, pasi, si që dini, që në nisjet mandatit tonë, ne filluam pa një opozit, pra shumica e Këshillit Bashkiak ishte e së njëjtës parti, pra që në nisje kjo gjë ishte atipike, si mandat.
Vjoj me... Pra nuk ishte një lloj rezistence mirë fillim. Mandati juaj është 2019-s, 2019-2023, që ta theksoj kur pati një palë në kandidim për zgjedhjet e bashkive. Për këtë mandat, duke pasuar më pas me tërmetin e shtatorit, datët nëntorit, pastaj pandemia, pastaj lufta në Ukrainë, kështu që ka qenë në total ka qenë një mandat atipik për neve, sepse na është dashur të përballemi me ca sfida që në asnjë lloj forme nuk i kishim menduar që do të haseshim të paktën brenda 4 viteve dhe për më tepër njëra pas tjetrës. Kështu që në gjykimin tim ka qenë një mandat në cilin kemi qenë të detyruar të mblidhemi edhe më shpesh se normalja, të marrim vendime në kohë edhe më të shpejtë se çzakonisht ndodh, pra në rast se mbledhjet e këshillit janë një herë në muaj ose dy herë në muaj, ne ka pasur raste përmend këtu për shembull periudhën e tërmetit që jemi mbledhur edhe disa herë rresht në ditë, kështu për një javë të tërë derisa për të bërë çfarë? Për të bërë këtë që shohim edhe në fotografinë, për të ngritur këtë kartonin? Për të ngritur këtë kartonin, për të ngritur këtë kartonin kur vjen fjala për dhënien e pagesave të qeras për familjet që mbeten përkohësisht pa një çati gjatë tërmetit, për po marr këtu pagesën që mbulon Bashkia e Tiranës për abonen e studentëve, flasim tani në periudhën e post luftës në Ukrainë dhe inflacionit, pagesën e gjysmës tarifës konvikteve, pra për vendimet të kësaj natyre është kjo dhe e shikojmë atë kartonin bëjqel që thot pro. Jeshin, në rregull. Isha pak skeptik të që është bëjqel. Po të kuq ka? Pa tjetër. Që ngrihen? Kundër pra. Pa tjetër, ka një kundër, ka dhe një abstenim. Pra, Greta e ka të drejt për drejt pyetjen me ty, e ke kundërshtuar në një herë kryetarin e SMA-s? Deri tani nuk besoj, të paktën në bindjen time, nuk besoj që ka pasur vendime cilat unë do shpreha votën time kundër. Okay. E thënë kështu. Po të tjerë në këshillin bashkiak, ka kartona të kuqshme? Me sa më rezulton mua, jo, në të paktën në diskutimet që, dhe pra vendimet që kemi marrë gjatë këtyre 4 viteve, nuk besoj që kemi pasur kemi pasur abstenim ose munges. Po skeptik që nuk duan ta ngrënë me një herë pronë, po kanë edhe një pikë pyetje për para se da japin. Kanë pyetje të tyre. Tani do më duhej që ti merja mbledhje pas mbledhje, po besoj për 4 vite është pak e pamundur, po në një vit përgjithshme, unë besoj që nuk do të bënte sens kur vjen puna pikërisht për ato vendime, po them ekstreme ose të shpejta që ne kemi marrë edhe të pazakonshme, të paktën në situatat që është përballur Këshilli Bashkiak ose Bashkia e Tiranës më përpara këtij mandati. Kështu që unë besoj ka qenë e nevojshme të kishim atë lloj pamje për ato projekt vendime, kështu që po kur ti për shembull i ke thënë dikujt që un kam qenë antar i Këshillit Bashkiak, të ka njohur? Tani se un për shembull jo të gjithë i njoh të lajës time. Dalim në diskutimin me cilin ju e nisët intervistën që antar i Këshillit Bashkiak realisht nuk është në atë qasjen e dur, po them ose në atë figurën e dur për të njohur ose për të pasur këtë popularitetin. Pse? Kjo a bie ndoshta se Redi po na qëndron në heshtje. Redi përfshiu. Jo, dakor. Jo përfshiu se një. Jo, nëse ke ndonjë. Vazhdo sot këtë vendim. Jo, dakor. Ti e të tua, por kjo s'do të thotë që s'mund t'japim një mendim se nesër pas nesër mund të jeni të dy në Këshill Bashkiak. Po. Kështu që mund të qofshim kaq qetë sa jemi këtu se shumë mirë do ishte por. Jo, jo, unë mendoj që kritika, diskutimi është i mirë. Po, si po thoja, besoj ky mandat. Kur Flori dhe i ke thënë, më voto mua se unë si antar i Këshillit Bashkiak kam bërë 1 2 3. Kjo nuk janë të pakta rastet që më është dashur edhe ta shpjegoj se çfarë është Këshilli Bashkiak në tavolina shoqërore, ose në forma tjera diskutime. Në komunitet, ndoshta në lagje. Pa tjetër që... Po në media, dalin në njëherë antarët e Këshillit Bashkiak të tregojnë... Janë goxha aktiv qoftë në rrjetet sociale, qoftë në media, në hapësira televizive, kështu që... Po, njerëz të cilët janë të famshëm, ose ka një x fame për pare se të bëjnë pjesë të Këshillit Bashkiak, apo dhe të rinjë të cilët ndoshta një prejerë të parë? Nuk do t'i konsideroja
të famshëm, në sensin që... Të famshëm, më të njohur, që t'jemi korrekt. Pa tjetër që ka një avantaj për ata persona që kam pasur një përgjegjësi publike ose një rol drejtues më përpara, edhe përpara mandatit të këshillit, po edhe për të rinjt e këshillit bashkiak në fakt. Them se na është krijuar hapësira televizive ose ajo hapësirë që ne kemi në rrjetet sociale është përdorur për mirë, për të njohur komunitetin e imazhit që ne do duhet të krijonim dhe besoj patjetër që nuk është aq sa ne do donim që të ishte, por është më mirë se kur e nisëm. Cili ka qenë vendimi më i vështirë që ju është dashur ta mbroni? Vendimi më i vështirë, po patjetër që besoj edhe ajo që ka qenë më e diskutueshme në qoftë në media, qoftë në portale ose kudo. Kështu që besoj ka qenë pjesa e vendimit që lidhej me teatrin kombëtar. Tani, këtu ndalemi pak se Redi do përfshihesh. Vetëm do mendosh në këtë mëngjes. Redi se je në momentin që njerëzit duhet ta dinë sepse je në fazën që mbash dhe mandatin për Këshillin Bashkiak. Do të njohin njerëzit më shumë me këtë rast. Atë, nëse mos thot nuk nga majoranca të flasës. Jo, jo. Të them. Jo, ai thotë do ta bëjnë ndryshimin brenda bashkisë, më duket. Brenda kur ti të Këshillin Bashkiak. Që po të isha unë do kisha votuar kundër prishjes së teatrit kombëtar. Jo vetëm do kisha votuar, po do kisha se tu është kundërshtuar fuqimisht dhe zëshëm këtë ne themi krim që i bërë qytetit të Tiranës. Krim e quan. Qartë. Po një farsë. Do të pyes tani. Sa Redi, ti mendon që Rej e ka pa gjykuar, ti s'ja ke parë punën? Po flas edhe për shkak të moshës. Roj. Ti mendon që duhet të kesh një lloj eksperiencë për të qenë antar i Këshillit Bashkiak? Po pra e lidh me atë se që thash pak më parë, varet se për çfarë shkon në Këshillin Bashkiak. Pra, nëse ti shkon për të mbajtur një qendrim që bazon në eksperiencën e punës tënde, në qendrimet e tua, bindjet e tua politike, shkon aty për shkak të premtimeve që ke dhënë, siç thua ti, votuesve të njësisë ku ke punuar, qytetarëve të Tiranës për vizionin që ke, atëherë padyshim që, si më thon, puna jote në Këshillin Bashkiak është një punë e vlefshme me rëndësi. Po eksperjenca ka rëndësi? Po, eksperienca ka rëndësi deri në farë pike, do thoja unë, sepse aty merren edhe vendime të natyrës, le të themi, teknike, profesionale. Për shembull, janë ca gjëra të cilat nuk kanë nevojë shumë për një uri shumë teknike, do më thëmë. Kjo që ishë bërë Tiranës, për shembull, me ledhe ndërtimit në vitet e fundit që ka ardhur Velia në pushtet në bashki, do të them, ka qenë një masakër urbane që s'ka pas nevoj për të pasur, që atë temun, doktoratura për të kundështuar, me fjerë. Po njështë dhe votuan sërish? E votuan sërish dhe unë besoj se arsyeja kryesore është që ajo që sot paraqitet si opozita kryesore e vendit është një parti e cila nuk krijon më kredibilitet të qytetarët e Tiranës dhe të mbarë Shqipërisë. Dhe gjithashtu njerëzit votuan Lëvizjen Bashk në një numër shumë konsiderueshëm, mendoj unë, që shpres dhënës për të ardhmen e qytetit dhe të vendit. Për të thuar se s'kishte një kandidaturë të mirë nga ana e opozitës apo jo, nuk kam fjalën të kandidatura, kam fjalën të ajo çka përfaqëson opozita e vendit. Një parti të diskredituar, të lodhur që është po aq fajtore. Kjo është arsyeja që pse morën një mandat tjetër, thua. Jo. Po, kjo mendoj unë se është arsyeja kryesore. Njerëzit janë të lodhur nga politika e vjetër, nga mënyra e bërjes politike e cila si që thash, është vetëm në të mirë të pak njerëzve. Dakord, tani po bëj një pyetje, përse për shkakun nuk votuan, se propozimi që bëri edhe Belind Kolliçi ishte një propozim goxha i fort, transporti falas. Për shkakun, pse nuk e votuan transportin falas? Sepse mendoj se ishte një propozim jo serioz, me thënë drejtën. Pse? Ishte më tepër një premtim elektoral për të tërhequr vëmendjen dhe për të diskutuar. Sa e dhe shpjegoj se si mund t'ja arrinte mënyrën se të dashje të autobuzin falas për qytetarës, se nuk është serioz. Në qofë se ngelesh vetëm tek një propozim si shmund t'jetë transport publik falas dhe neglizhon në ratë par nevojat reale që ka qytetit, qoftë kjo me shkollat e munguara, qoftë kjo me ujësjellësin, pra me ujnë që është ende i papishëm, e me shumë çka tjetër që ka të bëjë. Me ujë që nuk është, je vetëm i papishëm, po ka edhe zona që nuk e ka 24 orë. Po pikërisht, unë për shembull e kam lexuar programin e Belind Kolliçit dhe më bëri përshtypje dy gjëra. E para që në të gjithë programin e tij, nuk e di se sa, 30 faqe ose sa, nuk përmendet askund termi oligark, për shembull. Dhe mua më bëri përshtypje, sepse nëse ne do jetonim në Suedi, që çdo zgjidhje duhet të jetë një farë zgjidhje kështu teknike me një fjalë, okay, po ne po jetojmë në një sistem
ku pak njerëz përcaktojnë politikat. Të bëri përshtypje që nuk e kishte përdorur termin oligark. Dhe dyta i bëri përshtypje, e lexova planin e tij urbanistik, sepse unë edhe si profesion jam marr me plan urbanistik për propozim për programin që kishim ne si Divizia Bashkë. Po. Dhe më bëri përshtypje që të gjitha zgjidhjet propozoheshin aty, prapë ishin një farsë zgjidhjesh teknike. Nuk përmendën askund zaptimi i hapësirës publike si problematika kryesore dhe se si industria e ndërtimeve në Tiranë është kthyer në mënyrën kryesore për të pastruar parat e pista dhe krimit. Qartë. Tani pyetja ime qëndron. Pra nuk ishte serioz në propozim. Ju keni bërë luftën tuaj. Problemi është që për shembull, si antar të Këshillit Bashkiak, që të dy, nëse nesër pas nesër do jeni, s'mundet ju të kërkoni më shumë lulishte? Ose Roj, për shembull, që jeton aty në komunitet. Po. Nuk të mungon ty më shumë gjelbërim? Patjetër që nevojat që kryeqyteti ka nuk janë jo vetëm nuk janë zgjidhur, por të paktën ne jemi koshient për çfarë kemi bërë deri tani dhe për çfarë duhet bëjmë në 4 vitet që na presin, edhe kjo besoj për edhe për pyetjen që bëre pak më përpara, është arsyeja pse bindshëm kryeqyteti votoi për një mandat tjetër kryetarin Veliaj. Pikërisht sepse edhe gjatë fushatës tonë jemi fokusuar jo vetëm tek arritjet që kemi bërë, po në një formë edhe për të treguar se jemi koshient për ato që do duhet bëjmë, e dim për pjesën e nevojave që ka çdo komunitet, prandaj ka funksionuar dhe në një formë turi takimesh në çdo njësi. Po pjesëmarrja e qytetarëve që morën pjesë në këtë zgjedhje ishte shumë e ulët. Besoj në total, edhe unë bie dakord që ishte jo aq sa pritej ose aq sa do duhet ishte. Në radhët tona besoj ka qenë pra për sa i përket Partisë Socialiste besoj ka qenë një pjesëmarrje e mirë, dhe ne jemi siguruar që t'i japim forca gjithë skuadrës tonë për dalë dhe për të votuar, kështu që nuk di të them për pjesën e përgjithshme, di të them për forcën ku unë aderoj që ka pasur një performancë të mirë për sa i përket pjesës votuese. Po, shumë vota, po, e kisha në total. Pjesëmarrja në këtë votim ishte e ulët, që do të thotë që një pjesë e madhe qytetarëve nuk vendosen të shkojnë për të votuar, apo më saktë një pjesë e madhe nuk janë të përfaqësuar të paktën nga forcat që cilën ata kanë dashur ose jo. Si, po pra, është do të bëjë leximin nesër pas nesër, ë, gjithë rezultatet. Se shumë e kanë komentuar që kishte apo s'kishte alternativa, ndërkohë nga ana tjetër rezultati për shembull që kandidatë të tjerë që kanë luftuar gjithë vitit, siç mund të ketë qenë edhe në rastin e Arlindit, që ka qenë aktiv gjithë vitit, pra po të kishte qenë sot në zgjedhjet në pushtetin qendror, do të kishte qenë gati deputet. Një mandat, po, vota, një mandat. Ishte marrë një mandat deputeti, që flas paralelisht me pushtetin qendror. Për shembull, deputetin e vlerësojmë shumë në Shqipëri, në mendësi. A pas për këtë nuk vendon. Jo dhe aq më sepse ja, edhe ka një çelësi olimpike, Dikur në fakt, ke drejt, për kohën ka ndryshuar. Por prap sot e ka një lloj, pra ti sot deputetin prirë ta njohësh më shumë se sa rojin që ti mund ta kesh në komunitet. Un mbaj mend parlamentin e parë shqiptar të pluralizmit, domethënë që përbëhej nga ti mos merr ata tani, jo, që deputeti zëre se ishte ministër. Nga njerëz realisht intelektual edhe të fushave të ndryshme, kishte edhe shkrimtar, kishte edhe poet, kishte edhe inxhinier dhe doktor nga gjitha. Që njëshin që para se të futeshin në politikë. Në fushat në fjalë, ndërkohë që gradualisht në fjalë kemi vënë rreth se si deputeti dhe figura e deputetit ka degraduar me fjalë në njerëz që janë aty të cilët se marrin kur fjalën në parlament për të ndonjë gjë, ngrënë të kartonin jeshil dhe vetëm kaq, si më thënë, dhe në këtë aspekt prandaj ishte edhe nevojshme të bëjë edhe ligji për dekriminalizimin, sepse filloi që PS-ja ta mbushte parlamentin me njerëz me precedent penal, të cilët shkojnë aty për hir të mundësisë që kishin për të bler votat dhe jo për të bërë premtimet, për të bërë rolin e deputetit, le të themi kështu. Kështu që detyrimisht edhe roli i deputetit është edhe paga, që është po është edhe paga, më po. Unë mendoj se ata që janë deputetë aty nuk jetojnë me atë pagë. Ata kanë mënyra tjera për të siguruar mirë tani që pret edhe ti jesh këshilltar bashkiak. E ke lexuar programin e Veliet? Për çfarë? S'kishte program Velie për Tiranë. Për mandatin e dytë. Po s'kishte program. Nuk kishte program fare. S'kishte program. Doli në një emision, tha, siç tha, gjëra të bukura kemi, mësoni ca foto aty, ca 3D dhe kaq mjaftoi. Kaq. Kem diçka për cilën do doje t'ia propozoje si antar i Këshillit Bashkiak nesër pas nesër?
Unë e di se ai çfarë përfaqëson dhe sigurisht unë shkoj në Këshillin Bashkiak për të propozuar nisma që kanë të bëjnë me më shumë hapësira publike, me më shumë parqe për qytetarët e Tiranës, me votimin sa më parë për investimet e nevojshme në ujësjellësin e Tiranës, me nevojën për ndërtimin e shkollave të reja, me shumë çka tjetër që lidhet me këtë aspekt të jetesës së përbashkët, le të themi, po sigurisht që unë nuk pres që majoranca e Erjon Veliajt pra të ndje këtë rrugë, ai do vazhdoj aty siç ka nisur që prej 2015-s me betonizimin. Ose çfarë roli do ketë pjesëmarrja jote ndryshe po thash, në Këshill Bashkiak? E para gjë që ne synojmë të bëjmë është denoncimi i hapur dhe publik i vendimeve që diskutohen dhe votohen në Këshillin Bashkiak. Pra në media dhe në rrjetet sociale. Në media, në rrjetet sociale, pa. Në media tuaj, sa herë na japni mundësinë që të shprehemi dhe të flasim, ne do të denoncojmë atë që po ndodh brenda Këshillit Bashkiak, vendimet që merren, dhe sigurisht që do propozojmë nisma, po në qasjen tonë do t'i propozojmë këto nisma prapër të denoncuar se si këto nisma kundërshtohen. Më shumë se sa me shpresë. Do i në terren besoj përverse në Këshillin Bashkiak. Kur filloni, nëse përzihet kur zakonisht sa besoj në fund të verës konstituohet Këshilli i ri, kështu që pra merret mandati i anëtarëve të Këshillit Bashkiak. Mirë, ne ju urojmë sukses atëherë. Shumë faleminderit. Shumë sukses.